Përshëndetje shikues të nderuar. Sonte në emisionin Integrimi kemi të ftuar një ndihmës infermiere e repartit të Çmendisë. Infermiere speciale për strehim special për të moshuarit. Asistente për kujdesin në shtëpi. Shoqëruese për fëmijë me autizëm. Mbështetje për strehim e të rriturit me aftësi të kufizuar. Infermiere në komunën e Kristianzadit. Koordinatore e përgjithshme e Integrimit. Për momentin, përveç profesionit vet, ajo është kthy infirmerisë duke bërë punë shtesë për shkak të COVID-19. Shikues të dashur, me ne sonte është sociologja Diana Tahiri. Mirë se erdhe, Diana. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Diana, si është gjendja ndej? Të them të drejtën, jemi në një sfidë të cilën as unë nuk mundem më tregu se çka është ka ndodhur, dhe të them të drejtën që jemi në një stres dhe në një frikë se çka do të vijë nesër, por jemi duke luftu kundër kësaj virusi që është ardhe i mëtashti dhe po shpresojmë që do t'ja dalim. Po për momenti jemi në një stres shumë të madhë. Diana, ke studiuar disa lëmi. Pse zgjodhe të vazhdosh pikërisht sociologjin? Sepse unë pikëpari në familjen time kemi shumë sociolog dhe dëshira ime ka qenë gjithmonë t'i kuptoj se si funksionon shoqëria civile dhe në botën akademisë kam qenë që gati 10 vite dhe sociologjia ka qenë pikërisht lëmia ime preferume dhe për këtë arsye po jam duke vazhduar. Ke punuar dikur me fëmijë me autizëm? Në ndaj diçka për, nga përvoja tuaja të kësaj pune? Ka qenë një ndërpunët më të ndeshme që ndonjëherë unë e kam bërë, sepse kam punu me fëmijë të cilët kanë nevojë të ndryshme dhe kanë domethënë aftësitë kufizume në ditën e përditshme të tyre, dhe të punoj si edukator me fëmijë me autizëm, më ka dhënë mundësia me kuptu një gjë që çdo individ pa marrë parasysh çfarë pasoja kanë në jetë ose pa marrë parasysh çfarë aftësitë kufizume kanë, ata gjithmonë janë ekspert në çështjet e tyre, në jetën e tyre dhe në ndjenjat e tyre. Dhe që puna primare ime ka qenë gjithmonë t'i kuptoj këta fëmijë, të qem një edukator që i mbështeti, i du dhe që i respektoj si individ. Sa është vështirë me punu me këta fëmijë, Diana? Është vështirë, sepse autizmi gjithmonë nuk është i njëjtë, në varet prej individit në individ, por si do qoftë me fëmijë është vështirë, sepse ata gjithmonë janë të ndishëm dhe është me rëndësi me kriju një relacion shumë të mirë me fëmijët dhe të jesh gjithmonë ajo e cila ta fëmijë gjenë një mbështetje të këti dhe një strehim ose një besim si sepse aty në vëju në vitët kjo prejnjeve edukatorve dhe kjo ka qenë shumë një sfidë e madhe për mu si edukator derisa e kom kriju atë besim me fëmijë deri ata për e kanë kuptu që për shambull unë jam një person i duhur për ta dhe për të them të drejtën është një punë shumë e rëndë. Diana, unë më herët ju thash shikuesve se ke qenë koordinatore e integrimit. Çka është integrimi saktësisht? Sepse jam e sigurt se ju intereson kjo pjesë shikuesve. Të them të drejtën, ende jam këshilltare e integrimit dhe diversitetit, sepse është një profesion imi i ri tashmë që 2 vite, por integrimi mundet të them në anën shkencës shoqërore ose në atë në anën e politikës, është si që nuk kupton do me thonë bashkimi i pjesëve të ndryshme në shoqërinë civile, aty ku tentojnë të gjithë të krijojnë do me thonë një bashkim në tërsi. Do me thonë ndryshimet e çdo individit, ndryshimet e çdo grupi, si kulturore, si sociale, si tradicionale, që të kriju një bashkim së bashku në një, do me thonë, shërsi civile, si që është në Suedi. Sepse Suedia njëhet si një shtetë ku diversiteti është shumë i madhë dhe që ka
shumë grupe të ndryshme që vinë nga anën bon botës me kultura, traditë të ndryshme dhe integrimi është një pjesë shumë e rëndësishme, sepse vetëm nëse integrohemi së bashku, atëherë edhe kemi me pas një shoqëri shumë të mirëfillt dhe shumë të pasur në shtet. Nëse integrohesh, do të thonë që edhe asimilohesh. Jo, asimilimi është ndërsisht kur e hek dorë nga kultura, kanë tradita jote dhe nuk je dëshirë të kesh pjesë prej asaj që i ardhë, dhe unë të them të drejtën, integrimi është do me thonë e shumë e rëndësishme, sepse nëse integrohesh në Suedi, në shoqërin të unë civile në Suedi që kemi në majoriteti këtu, nuk do me thonë që ti i hek dorë nga kultura jote, nga gjuha jote, nga traditat e tua, po për kundra zi, e donë më shumë vendin tonë. Normal, unë e them gjithmonë, ndonjë herë për shembull e shoh që më mungon do me thonë Kosova, më mungon gjuha ime me fol me popullin tim në Kosovë, ose me qenë në shoqërin time në Kosovë. Edhe shumë herë e them që fatkeqësisht lufta në Kosovë është arsyeja pse unë e lash vendin tim, dhe po apet jam mirë. Por integrimi gjithmonë kanë qenë primare që të integrohem në Suedi, të kuptoj vlerat e tyre, normet e tyre, por gjithmonë të mbaj atë që më identifikon mu si shqiptare në Suedi. Sot je duke ushtru një profesionin e më hershëm në realisht, edhe je duke bërë një akt human. Sa ka të prekur nga COVID-19 të ju, Diona? Të them të drejtën nuk e di, sepse nuk jam bash në atë fush ku janë të prekur, po mund të them që e gjithë rajoni jon është prekur nga koronavirusi, por puna ime primare është të jem infermiere për një kohë të shkurt, sepse më duhet të rikthehem edhe në profesionin tim tjetër, por për afërsisht mund të them që kemi të prekur në komun, kemi të prekur në rajon, por puna ime, si që të ceka më herët, është të mbështeti, do më thonë, shëndetësin publike këtu ku jemi, dhe të kontriboj ma që mundem. Sepse, të them të drejt, koronavirusi është një sfidë shumë e madhe, dhe ne duhemi në gjdo vend, në, si që për shembol në shtëpit e strehimit të përmëshuarit, si për shembol në shtëpin e strehimit për fëmit me autizëm, dhe si në për vendet të tjera që ka nevoj për infermeri ose për asistente të doktorve ose të motrave medicinale. Si më ndoni, pse Suedia është për thua shteti vetëm që akoma vazhdojnë të mos ketë ndalim të lirë? Sepse shtetet tjera do më thonë në realisht janë në bloku. Dhe a është pozitive apo negative për banorët që jetojnë në Suedi kjo gjë? Të them të drejtën, unë si që di që 21 vite në Suedi, gjithmonë jam rritën si në shkollë, si në, do me thonë, në Suedi, me regullat dhe në, ajo norma dhe vlera që higjienja gjithmonë është në shumë e rëndësishme, do me thonë, si kur infirmiere gjithmonë jeni me, kemi qenë, do me thonë, kemi pas si provoj, si rutinë për disinfektim të urve, për larjen e durve, dhe është një pjesë që gjithmonë e përcjell njerin në shëndetësi. Por mund të them që nuk mundem më cek se është mira jo, sepse ata që janë ekspertat e edin mësë mirë ti, është një sen që duhet me prit më pa, nëse kanë vepru mirë ose jo. Për momentin, ne që jemi duke punu, jemi duke mundur për me ndalu këtë probleme dhe të shofim, shpresojmë, që shumë shpejt kina mu këthy jetës në to normale se koronavirusi ka, me thonë të drejtën, ka dhonë probleme shumë të mdoja dhe si pas shumë autoritetve suedeze, shufim që edhe gjitha gjanat të tjera që janë rritur, si shpesham e dhuna në maldhonjet ngushta, shkak shi koronavirusit. Pikrish dhe këtu të desha dhe medal, a me ndonë së shtu dhuna në familje për këtë situatë? Po, të them të drejtën që është shtu, sepse si që seka më herët, unë e mirëna edhe me disa gjanat të ndryshme përveç infirmerisë për momentin, punoj do me thonë si këshiltare integrimit, po edhe në një shtëpi strehimi për gra, të cilat janë viktimat të dhunës në marrëdhënie të ngushta,
dhe të them të drejtën, në linjen të cilën ne e ofrojmë për aty ku thirrin ato vajza ose gratë të cilat janë të prekura nga dhuna, e kemi pa që mbrenda marsit ose mbrenda kësa jave është rritën shumë, fatkecisht, sepse arsyja është që izolimi dhe gjendja ekonomike janë dy faktore të cilat e kanë shtu dhune në marrëdhënie të ngushta, sepse gratë të cilat izolohen nga ambientit tyre social, gjithmonë pas janë do me thonë viktima të dhunës në marrëdhënie të ngushta dhe përshka Covid-19-shit, të them të drejtën, kjo fenomen është rritur dhe shofim që është një problem shumë më i madh se sa kemi mujtë me paramendu. Edhe në këtë deshta të mu lidh një sen që koronavirusi është një pandemi botërore, është një çështje e shëndetit publik, por të them të drejtën që dhuna në marrëdhënie të ngushta është vetë një problem i cili nuk është vetëm një dhimbje fizike ose psiqike, po është vetë edhe kjo një çështje e shëndetit publik që duhet mu eliminu dhe duhet me punu tepër kundërsaj, sepse shumë njerëz vuan nga dhuna në marrëdhënie të ngushta, e cila fatkesisht është një sen që ka ndodhur me shumë vite, me shumë shekull, dhe është koha tashë për gjithmonë të ndalojmë këtë problem që mos të ndodhen që të kemi më shumë viktima. Diana, nga cila gjenime ndonë që ushtrohet dhunë më shumë? Ose ndaj cilës gjenime, ndaj femrave apo meshkave? Po majoriteti si pas statistikës që e shofim çdo ditë, normalisht që janë femrat dhe gjinia femrore, por duhet edhe të ceki që edhe gjinia mashkullore është në viktime në dhune marrëdhënie të ngushta, sidomos fëmi që janë në gjini mashkullore, fëmi do me thonë që e shofin dhunën dhe jetojnë në çdo ditë me dhunë në marrëdhënie të ngushta, ata rritën ose rreziku si pas shkencës psikologjike dhe sociologjike është që ata fëmi rritën dhe mund të kenë do me thonë pasoja prej femërisë dhe aty ku e shofin dhunën si një formë discipline për edukimin e fëmijëve tyre në të ardhmen. Dhe kështu që edhe djemët e ri, për shembull, ata të cilët detyrohen të përmbajnë disa norme kulturore dhe tradicionale, si për shembull dhuna në emër të nderit, ata vetë janë viktima në dhunat në marrëdhënie të ngushta, sepse ata detyrohen të lëndojnë dikon, po vetë edhe ata janë të lëndum. Kështu që të them të dy gjinit, edhe si meshkut edhe si femrat, po majoriteti i viktimave gjithmonë është femra. Diana, je për momentin në magistraturë. Sa shqiptarë janë gjithsej duke magjistruar në fakultetin e Veshjes? Të them të drejtën, nuk e di. Nga shoqëria ime janë në vendet të ndryshme që kanë shku me kry, do me thonë, magistraturën, por mund të them që janë shumë nga Kosova që janë ardhë këtu dhe po tentojnë mi kry studimet të në tyre në master, si në shkenca politike dhe si në social dhe mirëqenje, në sociologi, të them të drejten, por kemi shumë shqiptar të ri që janë duke studiuar këtu dhe shumë femra meshkuj me ambicje shumë të mdhaja dhe shpresoj që se atynve do t'ju shkoj mirë sepse ata janë vetë ardhmja Kosovës. Kurse për se i përket për mu, unë kam dërmend, do me thonë, me qëndru këtu edhe 7 vite, sepse mas magistraturës pritë që të filloj edhe doktoraturën me sociologji. Janë 5 profesorë në fakultetin e Veshjes, shqiptare, po jo? Po, mund me thonë që më duket që 5, nuk jam e sigur të them të drejten. A ka qenë ndonjëri nga këta profesorë shqiptarë, profesor yti? Jo, une nuk kam pas profesor shqiptar në lamin e sociologjisë, por ka ra me pa shqiptar të cilët janë duke krye doktoraturën e tyre këtu dhe që janë, do me thonë, në një grup aty ku miren me arsimimin në shkenca politike, për shembol, dhe di që ka shqiptar dhe di që kanë pasën edhe musafir nga Kosova që në ardhë këtu në Suedi,
sidomos në universitetin tonë dhe kanë pas ligjërata të ndryshme. Diana, përveç doktoraturës, ku e sheh veten Diana në të ardhmen? Të them të drejtën, duke punuar më atë që unë e du, dhe shpresoj që do të jem në Kosovë, sepse është ka qenë plani im tash në janar të këtij viti të rikthehem në Kosovë, po për shkak Covid virusit ose për këtyre problemet që i kemi tash, nuk pata mundësinë me ato çështje që më rrejnë nga zemrës, sidomos me çështjet e drejtave të grave. Dhe mund të them që edhe unë veç që jam doktor i sociologjisë dhe që jam në botën akademisë ende. Diana, jemi në fund të emisionit. Cili është mendimi juaj për radio televizionin e parë dhe vetëm shqiptare në Suedi, a pse? Mund të them që është mirë që ky emision ekziston ose ky program ekziston sepse jemi shumë shqiptarë në Suedi që kontribuojnë në mënyra të ndryshme, në lami të ndryshme dhe që jemi në botën akademisë ose shkencëtarë të ndryshëm që ju vynë me ngritë zërin e tynëve dhe me prezentu për botën dhe t'ju tregojmë që Kosovës që rinia jonë është duke punuar shumë në Suedi për një të ardhme të mirë për Kosovën, që një ditë të rikthehemi me ambicje tona, me eksperiencën tonë të ndryshme, sepse, si që si ka më heret, integrimi gjithmonë është kur ndryshimet e njeriu të krijojnë një tërsi së bashku në një shoqëri civile, dhe kështu që shpresoj që ne shqiptartë, kudo që jemi, sidomos në Suedi, me ambicje tona, me gjitha të gjëra që i kemi dhe me tani të kthejmë në Kosovë të kontribuojnë dhe programi jotë për shembull është i vetmi kanal që mundet mi shfaq këto gjëra dhe që mi ngrit shqiptarët kudo që janë, sepse neve shqiptarëve në diaspora na vjen edhe pak a shumë mu pa dhe mu ndëgju se ku jemi deri me tani. Pasi që jemi në fund, mesazhi juaj për teleshikuesit tanë? Dy mesazhe kam të lidhura me çështjen që kemi sot. Pikëpari të them të gjithë atyre që na ndëgjojnë që ndroni në shtëpi, sepse si kur unë, si shumë nga ne që përpunojmë sot në shëndetësi, jemi duke sakrifikuar jetën të them të drejtën çdo ditë nga 12 orë në ditje dhe na merr mall edhe neve për familje, por edhe ne po izolohemi çdo ditë. Kështu që për me na shpëtu neve rrini në shtëpi dhe na ndihmoni në atë mënyrë, sepse ne jemi duke luftuar sot që nesër të kemi një jetë më normale dhe që nesër të mundim u kthy jetës tonë. Mesazhi im i dytë është që ju lutem të gjithë juve atyre ku do që jeni, si që keni moralin për me qëndru në shtëpi dhe me ndihmu njerëzimit kundër koronavirusit, ju lutem nëse ju ndëgjoni ose e shifni ose e dini që një person vu në dhuna në marrëdhënie të ngushta një femër, ju lutem merrni masa, mundi me paralajmëru kondihma kudo që në Suedi, siç në polici, siç në organizata të ndryshme, sepse duhemi mi shpëtu edhe jetën atyreve që janë të izolume tash për momentin dhe janë viktima të rënda të dhunës në marrëdhënie të ngushta. Ky mesazh është për të gjithë ata kudo që janë, edhe ju lutem edhe ata nëse janë vetë viktima, kondihëm, mundi me te kalu çdo gjë, sepse jeta tash për momentin është kuptu që është shumë e shenjtë. Diana, faleminderit që ishe me ne, faleminderit që ndatë kohën e juaj për teleshikuesit tonë. Faleminderit shumë. Pra, shikues të nderuar, këtu ndahemi bashkë, ishim me sociologën Diana Tahiri. Natën e mirë dhe mirëpafshim në të premten tjetër.